Pas suksesit të jashtëzakonshëm të librit të rregullat e Gotit, shqiptaro-amerikani John Alite, ish pjesëtar i familjes kriminale Gambino, vjen me një sukses të ri. Ora e zezë. Si u rrit Alite në një familje emigrantë shqiptar në një prej lagjeve më të rrezikshme të New Yorkut? Si u prezantua që në vegjli me rrethin vicioz të botës së krimit dhe të lojrave të jashtëligjshme? Pse nuk zgjodhi një fëmijëri si ajo e të gjithë të tjerëve? Ai ishte ambicios, ekstremist, trim, por mbi të gjitha, ai ishte besnik. Ora e zezë nga Susan Pike, ekskluzivisht në Shqip, nga botimet Living.